Përshëndetje. Sot në orën e historisë do të flasim për vendosjen e regjimit komunist në Shqipëri. Ndër çështjet kryesore që do të trajtojmë në temën e sotme janë politika e ndjekur nga Partia Komuniste Shqiptare pas çlirimit të vendit, vendosja e regjimit komunist në Shqipëri, ndërtimi i aparatit shtetëror në Republikën Popullore të Shqipërisë, masat ekonomike që mori regjimi komunist. Cila ishte politika që ndoqi Partia Komuniste pas çlirimit të vendit? Politika që ndoqi kjo parti u përqendrua kryesisht në tre drejtime kryesore: zgjerimi i pushtetit të frontit, dhe për këtë qëllim u ngritën këshillat antifashist nacional çlirimtar edhe në krainat ku mungonin. Në krainat e veriut ngritja e këtyre këshillave u shoqërua edhe me dhunë. Eliminimi i kundërshtarëve politik duke u ngritur gjykata të speciale për dënimin e kriminalëve të luftës, u bën ndryshime në administratën shtetërore, polici, gjykatë, sigurimi i shtetit. Në administrat u punësuan shumë element që shpeshherë i mungonte dhe arsimi përkatës, por ishin besnik të vijës së Partisë Komuniste. Ligjërimi i pushtetit, dhe kjo u bë në 20 orë të 45-s, ku zhvillohen dhe zgjedhjet për asamblen kushtetuese, e cila do të përcaktonte formën e regjimit në Shqipëri. Partia Komuniste me mjetet dhe dhunën e saj nuk lejoi partitë tjera që të regjistronin kandidatët e tyre në këto zgjedhje. Më 11 janar të vitit 1945, Asambleja Kushtetuese e shpalli Shqipërinë Republikë Popullore të Shqipërisë. Propaganda fliste për pushtet të popullit dhe regjim të demokracisë popullore. Por në 14 mars të vitit 1946 miratohet dhe Statuti i Republikës Popullore të Shqipërisë dhe Asambleja Kushtetuese do të kthehet në Kuvendin Popullor. Vendosja e regjimit komunist në Shqipëri. Eliminimi i kundërshtarëve politik i hapi rrugën sundimit absolut të Partisë Komuniste Shqiptare. Shteti shqiptar mori formën e një shteti diktatorial komunist. U përcaktuan ligjërisht që Kuvendi Popullor do të udhëhiqej nga Partia Komuniste Shqiptare, me çka ju dha fund pluralizmit politik në Shqipëri dhe mendimit lirë. Në 24 mars 46-s, Kuvendi zgjodhi qeverinë e parë komuniste të drejtuar nga Enver Hoxha. Kongresi parë i Partisë Komuniste i mbajtur në vitin 1948 vendosi që Partia Komuniste Shqiptare të ndëronte emrin dhe të quhej Partia e Punës së Shqipërisë dhe do të kishte rolin drejtues në shtet. Mori formë tipari totalitarizmit komunist, i qenie si një parti e vetme, partisë shtet. Enver Hoxha konsideroi udhëheqësi madh i pagabushëm dhe u përpunua dhe tipari tjetër i totalitarizmit, ai i kultit udhëheqësit. Me vendosjen e komunizmit fillon të ndërtohet edhe aparati shtetëror në mbështetje të këtij regjimi. Statuti i Republikës Popullore të Shqipërisë parashikonte ndarjen e pushteteve dhe pavarësinë e pushtetit gjyqësor. Kuvendi Popullor ishte organi më i lartë drejtues i shtetit shqiptar dhe organi ligjvendës, pra organi që nxirrte ligje. Presidiumi i Kuvendit Popullor shpallte ligje, ratifikonte traktate, shpallte mobilizimin e ushtrisë e të tjerë. Qeveria kishte pushtetin ekzekutiv. Gjykatat luani pushtetin gjyqësor. Por kjo ishte vetëm fasada, sepse shteti shqiptar nuk respektonte asnjë nga të drejtat dhe pavarësitë e pushteteve, as të drejtat e njerëzit. Organet e vërteta ishin byroja politike dhe plenumi i komitetit qendror. Këto përcaktonin atë që quhej via e partisë. Në plenumin e 5 të mbajtur në shkurt të 46-s, u përcaktua se lufta e klasave do të ishte promotori i jetesës dhe i zhvillimeve politike në Shqipëri. Në fushën ekonomike, qeveria komuniste ndërmori një sër masash dhe u përqendrua kryesisht në zhdukjen e pasojave shkatrimtare të luftës së dytë botërore, ku Shqipëria padyshim që kishte dëme të konsiderueshme si në aspektin ekonomik, ashtu edhe në aspektin social. Brenda viteve 45-46 u rindërtuan fabrikat dhe minierat dhe u rindërtuan edhe rrugët e dëmtuara. Rindërtimi u përballua kryesisht me punën vullnetare të popullit shqiptar. Mjetet financiare
u siguruan nga tatimet e jashtëzakonshme që u vendosën tregtarëve dhe pronarëve të ndryshëm me atë që u quhet ligji mbi tatimin e jashtëzakonshëm mbi fitimet e luftës. Vendi përfitoi ndihma, makineri dhe ushqime kryesisht nga UNRWA, organizata amerikane që ndihmonte shtetet e pas luftës së dytë botërore. Në bazë të ligjit të miratuar në 15 dhjetor të vitit 1944, të gjitha industritë dhe shoqëritë sipërmarrëse të kapitalit shqiptar vjeshin në prodhsinë e shtetit. U bë shtetëzimi bankave dhe krijohet Banka e Shtetit Shqiptar. Në fshat kryhet reforma agrare. Ligji 29 gushtit të 46-s ktheu tokat në pronë shtetërore, çka dhe çdo familje në fshat do të marrë 5 hektar tokë në përdorim, por jo në pronësi. Ju faleminderit.